Kiara dhe Luizi kanë vendosur t'i japin një mundësi pëlqimi që kanë për njëri tjetrin. Dysha gjatë këtyre ditëve janë parë super të ëmbël në shoqërinë e tyre. Për të qenë hap me showbizin vendor, bëni subscribe kanalin Biz. Gjatë një bisede, Luizi e ka pyetur me stil moderatorën nëse ka dikë jashtë dhe përgjigje e saj e ka lumturuar shumë këngëtare. Je më i miri nga të gjithë këtu, i tha bukurosha këngëtare. Si pamja apo si njeri e pyetja e. Edhe si pamja edhe si njeri, je më i miri nga të gjithë këtu, ju përgjigj Kiara. Po jashta jam më i miri. A ka ndonjë tjetër më të mirë jashtë? Kiara nuk nguroj ta thot trosh përgjigjen e saj. Jashtë duhet parë se si do jemi. Nuk ka tjetër jashtë.